në këto çaste të shkonim në një lidhje direkte në Maqedoninë e Veriut me kolegen Ferrikan Iliazi, i cili do të na jap detaje sa i takon ngritjes së alarmit që kanë sjellë ngjarjet në Serbi. Ministria e Arsimit aty ka organizuar takim me pedagogët. Çfarë ka ndodhur Ferrikan në Maqedoni? Po, atërsidorela, për momentin është duke u zhvilluar ende një takim i ministrit të arsimit me sferën akademike, profesor, pedagog, psikolog, të gjithë që janë të përfshirë në sistemin arsimor dhe në mënyrë direkte pra të përfshirë me fëmijët e shkollave fillore apo nxënësit e shkollave të mesme, ku edhe duke që ka më së shumti nivel të dhunës, në mënyrë që të krijohet një farë mekanizëm i mbrojtës që të parandalohen ngjarje të ngjashme sikurse në Serbi, sidomos për shkak të afërsisë gjeografike, por edhe për shkak të afërsisë mentalitetit, është sigurisht një frikë që mund të ketë ngjarje mosdashzoti të tilla nëse nuk parandalohen edhe në shtetet e tjera përreth, dhe për këtë shkak edhe po tentohet që të jepen ide nga të gjitha këndet, nga të gjitha anët që janë pra në kontakt direkt me fëmijët, në mënyrë që të krijohet një mekanizëm, një iniciativë mbrojtëse, një mekanizëm apo thjesht të bëhet një strategji e përgjithshme e cila do të shfrytëzohej nëpër të gjithë sistemin arsimor në mënyrë që fëmijët të kenë më pak mundësi që të gjenden në situata të ngjashme të dhunës apo të formave të tjera të bullizimit, siç përdorim këtë fjalë të fundit moderne që i përfshin më shumë forma të dhunës, qoftë psikologjike, dhunës fizike dhe ngjashëm. Pra do dalin disa konkluza nga kjo mbledhje dhe pastaj do dihet se me çfarë mekanizma shkolla do të mbrohen nga kjo formë dhunës së bashkëmoshatarëve. Ka edhe disa statistika alarmuese që para se të ndodhte ky rast se 25 deri në 30% sidomos gjimnazistëve kanë bërë një formë të dhunës në shkollat e tyre ndaj bashkëmoshatarëve, dhe ky ishte një shqetësim për shoqërinë, sepse nëse ata që në fakt dhunojnë, pastaj mund edhe ata të tjerët që janë të dhunuar të kthehen në dhunues, dhe kjo ishte një prej elementeve më shqetësuese që e kanë vënë në dukje edhe ata që kanë bërë lumtimet e mendimit publik të nxënësve, por edhe ata që krijojnë politika të aspektit psikologjik, social, pra të mirëqenjes së fëmijëve. Është një problem të serioz që kërkon një gjithë Maqedoninë e Veriut, mbajtja me leje ose pa leje, Ferrikan? A ka shumë qytetar aty që kanë armë në shtëpitë e tyre? Po, po, në fakt, pa thënë shifrat konkrete të cilat janë, do më thënë, publike, por thjesht ka një numër të madh të armëve me leje, por edhe atyre pa leje, do më thënë, por nuk është deri në këtë moment problem mbajtja e armës sa dhuna, që mund pastaj të eskalojë edhe në diçka fatale. Pra, nuk është se është debatuar sa duhet për atë se nëse fëmijët kanë guximin apo kanë kontroll me se me çka vinë në shkollë, nëse mbajnë armë ose jo, edhe pse ka një formë kontrolli, por jo të tillë sikur të jetë një kontroll e detajuar e çantave dhe ngjashëm. Kjo zakonisht ndodh vetëm në momente kur ka patur ndonjë zëng, ndonjë ngjarje ndoshta tragjike, ngjarje me kështu nivele më të gjëra, dhe bëhet një kontroll për një periudhë të caktuar, por kjo përsëri përfundon sepse ritmi nuk mbahet dot. Bëhet fjalë për shkolla, sidomos gjimnazet e ne që kanë një numër mbi 1000 nxënësish, dhe është thuajse e pamundur që të kontrollohej një nga një, dhe kjo është parë në praktikë sidomos në kohën e pandemisë, kur matej temperatura, që është një procedurë shumë e shkurtër, por para mendoni nëse duhet të kontrolloni çdo nxënës individualisht se çfarë mban në çantë. Pra është një mision thuajse i pamundur, por sigurisht që mund të paksohet të paktën rreziku që fëmijët të shkojnë në shkollë me armë të ftohta, por edhe armë zjarri. Nuk ka patur ngjarje të tilla ku është parë ndonjë nxënës që mban armë zjarri me vete në shkollë, por armë të ftohta po. Ka patur disa raste, ka patur zënka të shumta mes bashkëmoshatarëve në para autobus gjatë rrugës për në shkollë, apo qoftë në ambientet e shkollës, në oborrin e shkollës, pra që lidheshin me çështje banale, por që kanë ditur edhe të përfundojnë fatalisht. Por e këti niveli, si kurse kjo në Beograd, fatmirësisht nuk ka patur, por për këtë shkak edhe po tentohet që të gjenden mekanizma për parandalim sa nuk jemi shumë vonë, për shkak se bullizimi ka marrë një përmas shumë të madhe në përshkolla dhe thjesht mund të ndikoj shumë keq edhe në psikologjinë e gjeneratave të reja. E kuptoj, dhe të falenderoj shumë, Ferrikan, për gjithë përmbledhjen që bëre, analizën, për mbi të gjitha edhe mënyrën se si ndoshta do duhet të funksiononte atje kontrolli. Faleminderit.